Sheiku i Dubajt miratoi planin për ndërtimin aeroportit më të madh në botë. Udhëheqësi i Dubajt, Sheiku Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ka miratuar një plan për ndërtimin e një terminali të ri pasagjerësh në aeroportin ndërkombëtar Al Maktoum me vlerën prej 128 miliard dirhemësh, 35 miliard dollar. Bëhet e ditur se aeroporti ndërkombëtar Al Maktoum do të jetë më i madhi në botë me një kapacitet deri në 260 milion pasagjer dhe 5 herë më i madh se aeroporti aktual i Dubajt. Aeroporti ndërkombëtar Al Maktoum do të gëzojë kapacitetin më të madh në botë deri në 260 milion pasagjer. Tha në një deklaratë Sheiku i Dubajt dhe kryeministri i Emirateve të Bashkuara Arabe, siç raportohet, të gjitha operacionet ajrore të Dubajt do të transferohen në Al Maktoum në vitet e ardhshme. Gjithashtu ai do të përfshijë edhe 400 porta terminale dhe 5 pista në një sipërfaqe totale prej mbi 4 milion metra katror. Kështu që aeroporti do të bëhet shtëpia e re linjës ajrore Emirates dhe linjave të tjera që do e lidhin botën me Dubajin. Kjo lëvizje thuhet të forcojë pozicionin e shtetit arab si një qendër kryesore aviacionit në skenën botërore.